sicur unii oameni de pe a doua stea mea la. Asta mă apet la avise dipsa. Acá yo estoy en la vida, pues. Sí, como un single plug más smart. Tú la vienes. Ok, la vienes, la vienes. Mos mëndisht një cuna dhe bahami. Busha plusat nga mrit. Imi 4 Gabrielos. Nu e ca vad një ftimi çuna. Hello, really, hello. Si ka vad një ftimi çuna ve pak. Ka ka shumë njerëz na. Andi ku jemi zëm. Ajo jeni një ftimi ju pak. Ajo lë na vaj durat. Do ta jol gali. Solda. Çpë di volta. Ka mëdur ajo lë ngjitë. E kapa, kapa, kapa. Kapa i mëdur. U Vlora. U Vlora. Në kush është na njëjtë që shumë pikë. Njëri është ka të tjerë. Parasa, gë, Dubai, ok. Dhe i tani s'po shumë, shqiptarën vetëm një pash Vlora. Sa njërë të parë në shumë. Ora ju 4-5 jeni live ota. Kudi një share live do pak se rok si ka vaj njoftimi as njëri. Kudi një share Instagram as. Si ka vaj njoftimi të nëve. Kudi një share që në Instagram. Kudi një share se ka për të pasur spektakl. Po joni, prasu me në cepa ndë jo prak. Ka për në punë kuje, hef. Ka për armë, të për gjetë e sniper gluoli jepja këti javë. Hello Jonida, hello Ringi, hello Andrea. I dhe këtu po që edhe sniper këtë golli. Mje pja këtia, thoi sniper, thoi edhe, jem vetë. Po kapi sniper në këtë plak, të zdi që në tërë. U tesh, që është kjo shpim boshtu? Që është tërë kjo, që e madhe boshtu? Uuuu, e kanë zirë loja ma vrinë. E kanë zirë loja të shkrytë. Lehore me wepo. E ka futur loja në dheja. Na iku hake i në nëzoj loja eliminjeti, të zemë, unë me nalë. Me nalë dhe dërtë në shdetë në skaj. Nuk vjen njoftimi, zemë, e di. Se qa e pati dhe rëpëdim këta e se vjen njoftimi e pashë. Në rrëft hake i zemë, në rrëft, në iku hake i përleshë. Vijem prapa staje po ja.
maçlara ilgilendiğiniz zaman. إذا تونا غروشات مفلاكسي كمارون أحسنو كامدر من دي مار تال ترافنة نيا غروشات مفلاكا توي بابي كيجي أز جاز بين لوين فون سباري تات أزايا ديت مي ديامادر دي بي جاش ديامادر تنا شو ستيكا دانا إكشو ماني تشومي تيت بيكسا أبلا تيت بيكسا تشي يا مانو تيت بيكسا Albert Balio, cu de unul zona cum mai mult. Ig Maringeno, ig școală de msa. Uite, ce gen de fel este un... Ce e Ion? Prandai e Rëkondi? Prandai e Rëkondi? Ce që bëjt 200 metrë lërë me e ndahër ju nga u? Jo. Normalisht jo. Una me di këto ditë tani. Nuk të gjojnë ty. Pa në hiku gostoza kotë më. Gostoza. Ato nufë. Ai, ma fare, 3.000 live në taj. Pore, 1.000 live. Na të gjojnë të një taj, pore. Uaj, qifra rë. Silvani shketi së ndori asë gjithë lafi në goja. Ti isha mu dhosha, ore, pa u kari. Po, a jesh, a i paloshën për ishe dru. Ishe dru, a i së dinde që a flisë me. Ue, 17 vjetë, hajte vrasim nga një, se nga më. Varet, Andrea, varet. Varet që a me një do ketë. Mund tjetë me like, mund tjetë me regula tjera. Po regula do ketë se zbenë, se pa regula... Nuk betë asje. Ure, po patë në shutgan dyshë, që nga vejë një pinë ose më tonë një ropë. Se me kështë shutgan e gjatë. Me këtë të krujtë eshtë të zdiqë. Vëzë, ma zhë gujtë dhe sa kanarët e kunë, me kanë lujtë ku imbaj me në tërë. Ska shku një oftimi o Leo, kështu që futi një share në Instagram po sportove, Një oftimi i të shodë. Më s'ke nevojt bërë spa, më leo. E kam alkuar Ergi atë hakeri në frak, e kam alkuar Ergi, si tash Ergi ditë. E ka zërë malkimi Ergi të. Loj me mua, nëna më mirë më s'kyrës ta një këtë momente. Një ora i e kanë cilë lojate. Ku di unë? Një da shohim pasaj e marim prapë.
Kod mora biti F. Kaj dobro asim ne da ni? Boja me 0 kila i bijeg sa i mrav špije. Ua cel, jam djek Instagram onona. Qof se më djek Instagram, djet nesra pas nesra do jetë postimi për plotësuar regullat për të futur. Ua, qa thua gjithë kjo zonë, opta? Ja, ku zbet, shena për sa për një tani, gjithë një për një qëma. Nëse parojmë lojën në mbuda hapa atë një si vetë një fëtë më të më. Po hape një sa tjetër e burë se pa lekesh. Hape një sa tjetër pa lekesh. Tak, tak. Po pse mëna me qa bet turnamenti? Po se bet me gmile, bet me shok, që një dhe një këte? Që është kjo përbetje mëse? Normale që me gmile dhe mundësisht me emra. Mrejna mundësive. Hello, Elvis Djalli, bro. Bo, po këmi me kërë, me makinë me gjashëm. Dim, man dim. Ma ishte një tjetër. Hello, Cobra, hello, bro. Nga për pas ka vrakë. Jo, pëse së fredo jonë që vrakë, apë të vjen zorë në në. Jo, po të vëshë për një dy tjera në në vërësërë. Tepa. Ka qenë me Dragonov njështë. Hypi makinës. Ku është kënë njështë? Po, zamë në disë karë një oftimi, po të apet dhe njërë lavin, të ambyllë të apet dhe njërë lavin, pa. Si ka vajt një oftimi qënove, shumë pak ka vajt një oftimi, se di qa mund t'i ka. Vjeri, vjeri t'i gajnë sa t'u është. Me duhet jetë tjetër lagë. Hajtë se i bratë 2 kila, më të marë plus një unë më bërë, qa, kotë. Ose janë ke vinqit, e është vinqit lajë. Po ne i se prapë svajti një ofë një shuvi edhe. Po kishë Ferdinand Boci do plakë futi, o jo, më futi qikë banki Ferdinand Boci do plakë. Qa në këta pederasa që më vinë këtu më plakë.
Ferdinand Boss, ești un pederast. Ce-am dat pederasta, bă? Țelin ni pederasta, cifșoară, un pic. Țelin pederasta. Ia o tamber mezor. O cobra, lauzer. O Ferdinand Boss, do ci mami no prak, jo ty. Si ty, un si am pederasta. Mami, ma birë mu, sta qi unë. Motëm që atë keshë. Pra në këta pederasta që umë. Ka lindur pederasti bili botës, ose kam për me zorë. Kam përtunuar shumë me dhe. Ska mundësi e kur. Mirë mo kobra zë ma mirë. Ua, bravo dropi. Bravo dropi, jeri. Bravo dropi në kokë. Bravo dropi në kokë, jeri. Ua, kulmi. Kisha 10 mure të hapë, mure bravo dropi. Bravo dropi, jo plak, të hapë mure. Normal să nu poți poate follow-ați normal. Uai, azi de mediți că am dat amam. Vreau zote, păi că ești un păr gospozat. Cam, bro. Nga gjej shok dhe të mandë dhe jasaj. Nga dhe s'po vjen gostosa. Hajde, o gostosa. Po vjen gostosa, kanë kipra ty. Nice, nema, nice, po na vjen këtë tipi. Pse më kap dora këtë mu më pra? Hajde re fisprella. S'po vjen fisprella. Nuk vjen fisprella re. Ose dhe të ndroja zhvarë, se s'ka mundësi. Hello, hello, ndrove jemen. 130 në shimi ka 100 kila, jo, pra, s'me the 2 e të shodhë.
Po bëmë kam hakerin tjetër këtu e burë, nga ku e kjo super haker. Po thash të vinde këtu, i spreda këtu. Jo, Angel, jo. Mo nona. Hajde, mor. Ue, qa fis predi. Po vjen fis preda. Nëse vjen violent. Po vjen fis preda, o bur. Te kam fëtër dy tre, taj nuk vjen. Nëse vjen violent. O, oh, violent. A do losësh për pikë, o zëma. Kuj e më nona. Hello, smoke with daddy, hello. Po më zëmra. Po. Në jo, së më ta që. Së më ta që e maskara, jo. Hergi. Lutem çik para bu rapëm. Hapëm ja ca rrugë me kot bëjë me çmë dishin live. Çfarë? 1 minutë ai vriste vetëm apo? Ani ku apo ca rrugë me çfarë për çmë dishin live, kshu klas pa 4 ishin ne, 4 çuna në live i vriste vetëm ai apo? Un britja kot në fushë. Bëja vrap mirë. Po, atë ranket ai çiko çfarë bëj çfarë? Tash un bro, tash un mos i kill ter, tash do më duhet më duhen damage tash, edhe në një kill tash, po kem damage me të gjitha. Gjeti një erë këmbë bro, thaj hajde vritet ai. Tash un çesh, ku tash un ku është? Por as pa internet ai ka ngelur vetë ai. Ka ngelur vetë, vajti bravo tre veta që ngelur i fundit, hajde vritem ta moj. Po ishte para se ikte tek pulli. I vajta un atia, i ra me digan, po i binte me digane. Si ndaloj kë po i binte ky? Po i binda i tipi, jo, mos më gjuaj, mos më gjuaj, te, mos më gjuaj, mos më gjuaj. Uat, që është në lo. No shoot, no shoot, bro. Lera bu se jam bunde sigara, hidi pendi marin qëna që janë aty në lobby. Janë qëna dhe shpet putin ka stile për pem. Po violent. Më ben dora mua tani të bretë unë qëna. Një vërojmë shkim të kenshëm. Na më pëse ikim. Mbën dora mua violent vit mbledh pem ka lënë 5500 diamante që më gjes për këtë skarë. Pes mje 500 mua që më gjesa. Dhe jemi të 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 verë e rrush.
Tamam. Ben de bankası fixe gezdim. Po sana pesnije pesnije mada ćem gdje sa burskali. Ore, spata gulë të nda 4 fleta në ato për... Për e këta nga për luftën. Ko e shori? E pra, se roli pas ka qenë në lodhën shpejt. Ajo joli a fikë ndihet para kohë. Ja mërë burë se shkërë me diamante. Ja vjen donë, dori, qeka, që të më bërë një subscribe, subscribe. Fut, tu më nëra fut, dojë në rritë po mrave. Nga e rë njërës aty më prakë. Ne moram sad da ja ti škoj jedan. Bore kemi nëzirë që parë me Anikon atë top njesh në plakë, kemi kapur aty kemi plasë në top. Top njesh i regjone pikaj. O, e vrau, e ullja Niko atë i bende lorin të koka. Mos e vritin të më nëta qa do bejkin, e i bende lorin të koka. Ora, Niko e kede lorin, së ndalon. Mos e vritin, mos e vritin, të tash në qako. Tash më donë dhe alin të gjallë, i kështë shok. A i bende lorin. Vë ranë me ne ata në observatorë tire. Vështë dhe është internetin, ola. Hello, bro, hello. Vjerin nga ajeri. Pëdëron në robi. Kuro makinë. Qa makinë e kemi shkredi pas ka qenë. Kuri qarë ha, uinë. A, zdjë s'ka pas. Jam du pijet cigare, ropë. Me ndorë jam të lujtë. Nga dhash njëjtë kokë nga po ajo. Po ta kësha vrar një arjo.
Por e lexova mirë emrin apo ishte O P Vendetta? Ka dhe emri Vendetta dhe ashte Overpower? Qa fati, si e më plak? Po e shku me s'po e shaf, po o ku që kam. Nga plasa rjollë mos e diskutot. Gjengjim put një pojë mua pra ku ka pik dobet, më do fort. Ma zbjerë sa da runa mu. Si jam me hak, o plak. Si është në një hak në akta, të në qërë mos është me hak. Unë live jam më burë, po zgjo është. Nuk dëgjojni. Nuk dëgjojni. Qaj që odin kallë? Dhe shod ku janë? Poate unul în ea ca unul de dui după.
Shumë i fortë Violendi, e pash. Se ka pa fare. Ka edhe tjerë, ka edhe shokë gjallë. Çfarë thua, se dieti? Zero zero isha nëse. Me gurë dhe me kshu. Isha zero zero nga gjitha anët. Edhe i rrash asaj më dha 4 fleta o plak pskari, më dha 4 gurë, me rrëf shpim ka ngrenë 2000 diamante për të ndër një fletë. Ajë se i kap 2 gurë, i kap. No, ajë peqa të bëjmë kokë jo plak me rrëf shpim pskari. Të fik derën me rrëf shpim, të fik derën. Po, i brava në dy o po ka shtuar dhe një o po tjetër. Në gjonë goti me lanqe. Njëre pas ka parkuar makinën keqë, të po. Ku do jetë parkuar vetë? Bie lanqën i turnament të burë në game over, sa? Probleme është a granata, rë, po. Në pashë. Ishte njëri ku poshtë. Mëna ka ullë dritë në telefonin, të shofë mirë dhe në. Këtë vrautë? E po nga beri pisë, pas e dalë pastrojë. E po ndoli dheri të ki fundit aji, më bajt fort. Telefon e lujë shumë telefon. Futin i ndoj shero, zemra, posë përtuat shpejt e shpejt. Po, John Gotti që u fut në grupë.
Apo kužiš de mene. Čim glupnjaka me redi. Kuš koji tu mor prak? O, violent, jali. O, mi violenti. Violent! Violent! Kuš koji violenti, mor? Jëtë zoi loja këta? Doli offside këta? Mali mani këtë djali. Edhe uver mali e lovë. Mani këtë s'pëna e varë. Po barboni në vajtë. Që nga plejnë barboni. Me përzura barboni. Ma harim. Ma harim labin. 5500 diamante, që në 5500 diamante. E shë futën grupë. Labi se shtë lujtisë në kote fëmë, dhe ka varë fare në nëse. Se të pëse shtypë këta. E, presim qik të hagrim, presim qik. Presim këte, dhe isha, unë eliminova, tha, i nuk e di pse, tha, më thërit mu e vërë tjetër, tha. Pore, të rrasën. Talë në rojë veshë, në të vishëm që këshu, në serios, që janë vërë ciklo unë. Ku vete ciklo unë, me dasmës, me ditës, që janë këtë gjera kështë. Që janë këtë gjera që ndodhin këtu. O, e, tha, kemi një rejmë kartë, unë kushtonë që jo. Kushtonë që. Tjetë aty. Jo është në loja i pasat mbaroj loja në prita. Qa të vesh në gjemon. Të vishëm si polic. Dare, të vishëm si polic. Shkon me këte polici. Me këte. Me këte. Ndo është ta. Të vishëm si John Gotin. Këse të vishëm e unë si punë, ose e në rogë, të vishëm si polic. Vishem si pulit. Jo, shumë i matë, shumë i matë. Niko, rrës e jam duprit hakejn, mos mirëm qafë. Në lëtëve është në i falë sokë, këshu flokë seksin e gjekëshu. Po, më zemë në po për Grand Master, pra. Shumë i matë. Dale, barbon, dale. Dale, do vi hakejri tani. Tani ujtove ti. Nuk i duha barboni prapë. Qa të veshë me gjithë hajë? Kur kje të ratës di qa veshë, kur ja Ariol dhe kupton shumë mirë këtë skemë. Apo jo Ariol? To një ku jemë o zemë. Brazilero, jorë vishëm i shqiptarë në prapë, se të vishëm i si Brazilero. E mor, joni delë qonë fëtjes shumë a 10 mua s'kemë këtu. Në cisha tu me nuk që do vishja. Vëresti. Vëresti. Po, more.
veš ako ťa zi. No, bo je ta barbon ideš. Jerdik ima. Hajde, o Gostas, čekaj. Veš playing Gostasi? Dar kao stuva. Ne hujte anga Gostasi. Hajde, mor Gostas, te Gostis, te Gostas, te Godas. O, dobro, jam tu pritni javi pra. Čekaj, bre, ti si futbolista, da nit paš. Futboleru. Dva se mora buja teč paru na plak mirok špije. Zdi se, samo nič avto. O Marko, jam do pitnja Marko. Ne se prav top 2, top 3, top 2, top 3, kem mi dar da pur. Om duješ im šum buja. Kam bel një buja me 0 kila, prak. E, këtu ku na ku brama të top njëshin që vrava Niko. Edhe këtu ku na hodhi Niko me kokë, pasaj doli top 2 vetë. Na fiku derë në ti. Na fiku derë në ratë. Hajtë se vjen tani e vjen. Jam ndruar në plakë. Ok, përso, një sekundë shta në vidon kërë një fa. Një sekundë shumë asa të bëj prapë grupin. Po ka marion djallin, një edhe Gostasi. Po Ariolo, ku vete me atë veshjer? Ece, ece Ariolo, pa frikë. Hajde, o Gostas. Ana, qa u trapi në burë. Ja, friko, ja. Tani mos më ndishtë një nëmbrapa që nga se hangë. Mos më ndishtë një nëmbrapa se hangë, gledë. Një është shkoj një aftimit që nga vetë gjithë, bu. Një anë qindë e ca veda, po si ka vetë një aftimit gjithë, dhe në fëmim. Për toj e burë të futëm Instagram dhe anë i t'ja përshërë. Një e përnë qënë të qënë, futëm e një qërë, nga të në duhomërë. Futëm e një qërë, zemra, kush esh, kush ka 3 sekonda kohë të lyftë, plasin për zotë, këmëtoni, një ova, jep një qërë një Instagram, jemi live, dhejmë, bushi me hacker, mos u afroni. Rezikoni vdekëm. Rezikoni la muerte. Hergi thot kam da bra un haken. Hello do tipa, hello brothers, po mdini mesajet. Love e gli, ta një lezova. Në pas kam sua një e qëkaj si shkret kari, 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 thot. Njën bash? Njën bako, sta një oftimi, thot, smogu po azana. Florence e Lobel, jemi në një shtere, zemre, që kësë parë një oftimi. Jemi në një shtere në Instagram, gjithë ju shtjeri, 100 veta jeni, në një shtere, 2000 veta mblidan. Dojmë rekordu, se 1200 kemi arritu. Tani dhe tuna... Hello e Glidali, hello, hello. Tani dhe tuna kilu... Edhe i vret vetë Gostas. Ego, ma është fe 1 u 2 kilu, këmsa është e le damage. E afe që për leqyë e tërë mund të të vjëve. Që më në tonë? Ja, si në gjokë. 23 vjeqë tipi o prak rrinë nërët me të budalike. Haku një putë e arës. 23 vjeqë këtë qënë nga. 23 vjeqë këtë prak, o si së këtojë në bujë që në një të qënë. A do të ratë punë të beshë.
Vive o kakčak pude kam je bodan. Govori on. Išla lapo pena i kilo se. Un van des cigaren, da živo i lojan. Hm? Išla, jo, ču le, nuk ashtu një keq, ču le. Ku mi thoi lere, le. Ku mi thoi lere, s'kam kila ndi këtë, okej, okay, nuk thoi. Jo në goti të në kështë e zona blu, o përpësë në goti të zona blu. Kërës tjetër të zona blu direkt, kërës tjetër të zona blu. Okej, okay, shkote opësërbi, po erë tjetër direkt në zonë blu. A ty është kampion. Egli unë 30 vjetë që jam, zemra rovë shqipëjete. Respekte Florenci. Rovë shqipëjete. Nga dy mund të këto, këtë atonësion. Po gjete sniper, thoi këtia direk gosat, stoj edhe. Vera Pinti. Lu, që pati që mori me kokë të telefoni, miku vetë. Vja, frero, ta... Kach 98. Ajdo sniper, sniper, pati sniper ai. I ka fikur dhere në tërë. Përshëndetje Kredi Muca. Kredi Muca. Së përre dhe lotë. Me despacito më kra, ku vetëm me despacito më zita përdojrë këtë. Grandmaster e kam qërë me forësat e mija unë qëma. Që thot unë jam? Isha të blitë këte unë, isha të blitë këte. Lajte brasim në jë. Ale frero, ale frero, një ba, një ba, një ba. Po, YouTube, bruda. Marka vari lisht. Vari pak i uho, pop, i plasit dy vetat. Kjo, tja la, tja ngrur. Kam e ku terkën. Unë e lel hajvi në mrapa që më zishti. Francesë është në francesë. Po unë frenqishtë në qaj edhe. Rosh, Florenz, gali, Rosh. U, sa pas kam migurun. Më thash mi të shpizme, jo... Kam tjetër box. Hello, Nardi. Hello, bro, hello. Ai, haker edhe. Qa haker je bu, që që kush esh në loj me mua, kush më qikoj mua në tabel, bërë mirë të largohet. Mos të afrohet. Mbaj vendin e dytë, pra kse vendi parë.
Internetin kështë e dilë burë, pa e me ndërë që marrë kam internet. Ta dhe shtimë. Më mirë mos e verë me këtë markën time, nuk e ti qesh, po më mirë mos e verë. Mos e verë ropë se i kënë shumë merë internetit të shpifë. Kile i thot ke 4 veta në Riverside. Po do vinë, po ku do vinë ata. Bro, kjo vjaj, vjaj si ta sniper dhe glush. Po të kërca si bani mërë kur. Maksimumi do me meqin pikët edhe do shuaj për kila. Du zhë vjan. C'est bien. Que tu connais aussi des Français, c'est bien. Oui, il y a un fou modérateur. Je bote egr, bote egr, shumë, të api varri ndërsa ti flenë ju, edhe të qajnë në mëngjesin tjetër. Nuk kam shok, unë kam ishtë të vjetër, në zemën ti me kam veç disa vlezër, e po nuk fola ndoshta flasim nesër, të tjerë nuk dua se është bote egrë. Edhe këshu, vazhdojmë kërkojmë. Nuk ma blokon akauntin nga rena ma. Maksimumi do mundi pikë, por blokuar mund të rrujë sa diku. Blokoj akauntin nga rena. Vete i aprish serverat atje unë ku i kanë ata. Që duha unë në gvurë si e bën hakun ajo lokën? Sa s'kam ndërme ta bërë një lokën? A, po mire pjesë unë në bukë. Kur t'jeme atë të këtë e kërë. Jo, logu në oqa më pa dashi, ta vej prapa s'ta javi. Kështë që komentoj logu, ta minutë e jemi tani, se disa minutë kemi live. 58, ok, ta vej logu më pa staj, se kam ishë më pa dashi. Po plak, po do vrasim në njerë 17 vjetë. E vrau një në ndeja i po, po po mos rri afra tja, bu rizikon mos marrësh asin tja. Mu, po më rrinë muret kot, kam 7 muret tu, zdiku t'i hapë. Po ti ba se ke lujtë rëdhidhe me agra, bu? Loku në oqa më pa dashe, vajta t'i ke thonë si ishë në aktiv, oqa dhe një po se pashke oqa, në oqa shumë aty o burë dhe se pash, e thash të dali dhe shku t'i di kua të dali vjetë, shiko loku. Dash në më loku në kam e gjurë thash. Loku në kemi tonë. Një bëjmë prapë. Jullë do vasë në jene. Uj, po këmë. Mos më jetë këmë në federatë. Uo. Viens, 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 frérot, il y a 4 ici, 4.
It's blocking the mage better, you guarantee. Yine kaba Dermat. Dermat. Bom, o timeout. Como se pegasse mal logo. Se mă gândesc mult loc. Jo, ishte streami tjetër dhe më zishtë napër 2 streame më rëmë, po njerë i ngelli i takuar ashtu 1 minutë e ca ngelli e edhe. Ku shikohu 1 minutë e ca streame i 350 like, 360 like, e u dhësh. Po kjo dhe më kështë ngellu takuar, i sigur ishte live. Usha në Elbasani e babë. Në Elbasani e mret. Ishtë nga për 2 streame mra, ishtë nga për 2 streame live. Nuk kam shohë ku kam ishte të tjetër. Në zemë të me kam e tisa vezë. Po në forum në është ta si në nëse. Ti në të nga së është bote. Një vrau kjo pra. Një vrau kjo në ala mure në dorë. Ça? Ha. Çe do bëhet krap? U pa shtyrë në plak, mbaroj lojën e them shif mu. E pash. Nas një plumë s'kishe shkrepur i adhi prarras, nas një plumë. O allot i bugur dhe. O allot i bugur dhe. Ku një o allot i bugur. Daja stilit. Do bëjnë turnament tani afrë, o nilë. Dhe bëjmë turnament tani Clash Squad zemra, kështu që rregulla do t'i shihni nesër ose pas nesër në Instagram. Kush nuk ka bërë like, subscribe, bëj like, subscribe. Kush nuk ka follow në Instagram, ndiqni në Instagram ff.ab.europe, si emri im Loj. Edhe aty do dalin rregullat për turnamentin e ri. Kush do të lozi pastaj? Edhe sa më shpejt aq më shkat ai futet, a mos keni pastaj jo po unë të thova rregullat, kur tjetri ka plotësuar ka zënë vendin, maksimumi maksimumit në maksimum. Nuk mund të fusë më shumë se 100 skuadra. Edhe kësa radhe rumin e farë të da keni vetë. Kështu që bëni gati rumin, merit, shtunën, mos e argjoni, të prendë të kule merit, mos e argjoni, të argjoni të unamendat një, pasaj tjera t'ja pun. 100 skuadra, na i rumë, 100 rume vetëm për ju. 100 rume, 100 euro vetëm fase e farë. Kështu që bëni gati, t'ja pun i vetë rume të parë. Është botë e egër, botë e egër shumë. Të hapi barë në e qumë. Pa shumë të e egër?
Vetëm me rrume klaskuadit të kputa, klaskuadit vetëm me rrume të kput, me rrashtë. Faza e parë vetëm tek rrugë gjithmonë të parë. Më varet se skuadra janë, apo? Më varë shu janë. Jam putë me të hakin. Jemi lajë. Joni shkret asë një pëtu nuk arë. Të binde një e një të kallë të vjetë. Po një që hakin i qatë, po në vetëm të skuadrë? E vetë, ta. O plak, po jo, se shë i këta hakin në vjetëre e plak që të putë bam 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 në trotë dhe faqë. Jo, i që është anu, këtë vërë të më këtë se s'po avë. Ma, se di. Ma, no, të smart, bro. Edhe nuk të me pa kushë. Si bon do të report, si nxerë veta, prom, prom, me lojnë. Bro, me gëllëm bro, teri o plak, o teri i plak, a ratizë. Mirë, për shumë. Për shumë dhe ka i ditani kuqe, shumë bëkë. Më mirë, ose e shili ose kjo tak. Tire të mua, ishe vetë një kishtë. Po, kolon, mos bëjmë e spam, do bëjmë e dy, do bëjmë e dy, unë të lujtu e do bëjmë e në dy, do bëjmë e në jashtë. Zonë blu, bro, zonë blu. Kemi një grup këtu po. Isha as po kapi në armë të nafin. Bro, take the zip line and go. Run. Bëj një dole blof. What the chief shaku ka? Mu jam kapi dyroj, sa ka pak? Ka peskove, kalem 75 gjak më laj. Ani më hëmë. Më ka laurë më kapi. Ani më hëmë. Në ishe me sa dignat e teta jë. Ko e këpudëm të? Po, ua dhe shumë vëndje, po. Mu ta shqiu direkt zonë blu, ti rimendohesh. Ti i dhej më stilë. Po ata si rana dhe paranesh. Po atje pra ishe jetur, kishim kapur central, ne. Hajtë se bëjmë buja pa haki, pa haki. Tre o, i zonë qyre, shjale, shjale, shjale. Ah, ta vjen sniper i si tre o. Dy sniper. Një orë për mbarë një tumë. Po Arjoli kumën, po Arjoli që e bëna ndeja. Po Arjoli, po ti më nëmë. Atë ke ishtu? Qa e përshishin, da ishin emra lojtash, apo emra në nëmba shokë? Në ishin mirë. Ska fajta, ka faj kyqë, ska pi një sniper, kjo dhe fillim tja, qa dhe balë në atyre?
Janë edhe blot në lojë. Më mirë, më mirë, më mirë që u vraku jo plak. Mos i çojmë grop çunat se më janë për pikë. Ky i çon grop krejtë. Ky rrinte këtu vetëm kur i dilte atyre na mbrapa, ti pam pam. Pik më në për pik. Hello, hello. Më ka pësim të këtu më nëjë në ndohë. Ka qenë dhe World Games. Ben janë bojt. Në shohë. Hapi dyret. Në të lumë të kush ka jo. Po? Po të vire nga vetja të i qahua. Njërës, para ju njërës. Sis! O, pyta janë gjash vetë. Dysi, okej, shvëllë, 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 të qyë. Pra duhet. Në shpinje. Një jash në shpinje. Sila? Fuck you. Oh, 4, hajde. Një shifit, he. Se pa ka, we, plus 5. Plus 5, so. J'ai pris plus. Cette fois, je me fais tuer et comme ça, je te regarde toi. D'accord? On va directement dans la zone bleue. Comme ça, tu trouves les snipers.
T'as 23 ans ou 22, t'avais dit? 23, d'accord. Écoute, si tu veux me trouver, comme j'ai mon nom ici, c'est le même sur Instagram, c'est le même nom. Ouais, c'est le même, c'est ff.ab.europe. Normal, costumine și prisma. Moi, je suis en France, à Strasbourg. Oui, en France, à Strasbourg. À Strasbourg. Et tu habites où, toi? En Angleterre. Ah, d'accord. Mais avant, tu as habité ici? Ah, d'accord. Et en Angleterre, t'es où? En London? Non, non, d'accord. Moi, j'ai beaucoup d'amis en London. Mais t'as pas un autre compte? T'as juste là ou t'as un autre compte? T'as un autre compte de Free Fire? Scanditania, non, Amazon. Est-ce que t'as un autre compte de Free Fire? Un autre ou juste celui-là? T'as ton compte ou t'as juste celui-là que t'as ouvert maintenant? Non, non, je voulais dire un autre compte que t'as vraiment son acte. Comme ça, je t'invite là et je te fais ami et je t'envoie si t'as pas la log. T'as la log là? C'est pour ça, parce que là, si je t'envoie quelque chose, c'est nul, parce qu'ils vont fermer bientôt. Și cum canalul Gitu după emote, ole mascarei. Un buen bani emote, eu. Cam e fi mes, un buen. Gjë e zonën 2, jonë, edhe shko direkt e zonën 2. Okay. Vas-y, frérot, dans la zone bleue, t'as toutes les snipers que tu veux. Mais c'est mieux que je te parle en anglais si tu parles mieux l'anglais. Tu parles pas là. Ah, de moi. D'accord, ça va alors. Tu vas prendre. C'est pas facile au début, mais voilà. Ça vient. Ça vient. Ah, qu'est-ce que sniper? Ah, si j'aime ça, mes leads pas. Mes leads, mes bandits, t'as déjà. On va n'importe. On va n'importe lobby, moi. Normal, les hackers, ils nous font des. Je suis immortal. Reviens, je te donne un glou. Glou. Pour les deux snipers à pied, tiens. Perro, viens, il te donne un autre sniper. John Gotti. Et moi aussi, je te donne un groupe. Tiens, il est plus chaud.
Hadi onu tut, plasmayı da bu çiğ aşağı. Hadi frog tut plas. Tu le frère parce que moi je vais tuer Django. J'arrive, j'arrive, j'arrive. Ils sont où? Ah, d'accord. Écoute, je me fais tuer et comme ça je mets la caméra sur toi. Bu da alayım dedim işte. Yo yo, dışarı ver işte, alakamı döküyor. Διότι έχουν βράβα βέτσι τη λία κάμεν τεκούε πρα. Κοιτάς, το δισκό είναι κόγδας, το βρείτε μου τα λία κάμεν τεκούε, σε πέρα δεν με έτσι νούνε δε. Σι βενί τσι ξαπέν κούε, σας κομίκαν ας μεσάζε δε τσούνε δε. Λόρ, δεν τσο πάσκα σωτή. Σι βενί τσι κτέτανή παφιάρ. Σύφενη τσίξα δεν κοστάς. Easy booyah bro, easy booyah. Përshëndetje, përshëndetje, kush më tha përshëndetje, tja përmendin që kem pida i suda. Lajtin për qa telefonike, se është ke pida qa telefonike më në? Se kuptoj asë njëhet e qa telefonike, mirë unë qa telefonike kam po. Pse? Se kam kuptoj në njëhet. Bé, vê se não é. Nara, ti se ata që shime lidë pare me këto, kanë shpar për pikat, në shumësi. O që nga dhe tullë që, o. Vario, lë rjafën me këtë t'i vysim të atë tullë që. Më të vrasën e ta. Këtë një që këtë t'i ndodhë këtë të poshtë. Silvio, ir por tudo. Se for a capa da outra. Isso que eu estou.
Чой пил та руша. Я пил де. Омлета же ти ешта прак, ке еш каркон е гја ти опсони лајв директ. Чој лајв, зид гар емнен си лој. Леде хап. Нему ке еше компликувар. Јас ми јам нема ти ешта. Si tu veux, il t'a dit si tu veux, bro. Si tu veux. Imagino que la fusée est en tournamento. Imagino que la fusée est en tournamento, pacto X-Aris, una. Po ashtu më thëmë e ke, kure hap, kure shkarkon omletën, kur vete live të kërkon e mailin e YouTube-it aja. E ti me atë e mail që ka hapë YouTube-in, verja të e mail edhe në regullja asë, nuk kërkon shumë. Robert e Lobro. Që ka njërë ariorën që ashtu po ariorën. O Ariolo, ku vete në këtë emër, papa gjyshi. Ariolo e paska kibë njëri. Ma s'kua do ki... Shtë të këgahit. Vo për të një, vo për të një. Vo për të një. Vo, vo, vo. Vedem njej kan gjelë, opta. Wow, 57 atë blesh trapi. 57 atë blesh trapi. Erion jam full moderator. Erion pashka e globë, nama. I figu dherën 57-ave kjo zemë. Ore, unë kam për temë për vetën a Grandmaster me këta që për lujë, o prak. Shkova Grandmaster ka i ditë mu që ruan sytë aty të lujë tër ditë. Kam për qku për leshë si Grandmaster. Shru që quna mos arroni, gjithë ishë jeni live, mos arroni, në që ose i doni të registrojnë dhe turnamenti tjetër, me qenë se ju që jeni live, jeni të parë që të gjoni, me shumë mundësi nesër, ose pas nesër, për kontrolojnë njërë nesër, do jetë postimi në plak, për turnamentin, edhe mundoni të tjeni sa më të shpetë, plak sa më të shpetë për të shkruatër, se skuadrat që më shkruajnë të parë, të i registrojnë gjithmonë. Pasaj e që më vjen i fund e thot pëse së fute mua, pëse së fute mua janë lafe, ato lafe grash, se i pari më baron pun, i fundit e gjumë. Shui që beun i gati, kontrolojnë një njësë mëgjes, kontrolojnë edhe pas njësë mëgjes, Instagramin, ff.av.europe, edhe. Turnament i ridhe të Clash Squad, zjarë shumat, zjarë, zjarë, zjarë. Ha ha ha.
Ja, pa skribera 0 kila ti, ja, ne reku ti ja. Ti je bi finite. Tu je kuješ kamla, tu ješ. Tu je že tri. Presim čuna, kuješ šagrivi, no temu tu kuješ kamla. Mi që mundoni mos bini loj me mua çuna se vështirë jeta. Vështirë jeta, vështirë. Ja, personne, ça va venir, c'est la zone. Ja, mërse... Frérot, moi je veux entrer avec un autre compte, comme ça je tombe pas de grand master. Je prends ton ID et je t'envoie. Ou tu envoies à John Gotti une invitation. Au Supreme Dial. Je suis le frérot. Viens de spier à poste. Frérot, t'as pas d'internet parce que t'as pas tiré. Figo nje ne. Hajde, vidi se tu. Ja. Hello light. Nie E do ndroj akauntin unë. Do vëdim të akaunti tjetër. Po që më duhet të shkoj me kokë të unë, plak. Okej. Po që më duhet të shkoj me kokë të kjo, të plak. Kam shkuar Grand Master, mos më qoj 1000 pikë. Po jo, më bu... Però, attends, moi je veux changer juste le compte et je prends ton ID. Tout de suite, je t'envoie une invitation, c'est World. Le nom, c'est World. Une seconde, Ariol Diali, c'est pour d'aller avec toi et de... Te choi ftes për këtë. Çuna një sekondë se ta mbyll pak ekranin, këtu janë për të qenë, por vetëm ekranin po mbyll. Attends-moi, j'arrive. Gracias.
Ok, se for. Nairosira nenatas, cangantandei pocandoi, Chegou a hora. Solta o som. pocandoi, por ti redacho, se sarintanante jo. O pocandoi, por ti moisusca. Ah, pensei na R. É aba, é aba. Dërgoj dhe ati në gostasa. Por kërë joll doli e përë. Po, mirë, bërë fëtemi tjetër o pa t'i dalë arjoli. Dërgoj dhe gostasit. Spornik. Prinsa pik me hake. Ne të përshuf. Së të rrisë, ja. A? Po ka të adresën me hake? I jam o ka... O joni, a i ke qërë fëtjes ati tipi? Thonë një hake kërë. O jon, fëtoj ati tipi nëre? O jon. Qërë fëtjes ati tipi? Po thoi, hajde, kam otë. Po pëse se bërë shokë mërë bu? Në kam qërë dhe unë mëti. Ha ha, ka fun, këtë barboni, hajde, hajde. Fëtoja, më këtë fëtoja. Vja, frero, se mua në kohë. Hop, hop. Me... Supprime la mila parce que je peux pas t'envoyer une invitation. Voilà, là je t'envoie. Normal, je bierai. Oh. Everyone, don't come after me because. Tiku, sukses e njeti shë lavret në një. Ta një turist e zona blu direkt. Bro, suplem, në drgojnë në kifto, bro. Qa gronë mosër, unë jam këshu dras njeshi. Dras dyshi. Akaunt indonezian, europian, se di e zemra. Ndo shta si që këtë në europian, indonezian. Po në qëse e ke pasur europian, e ke këtë në indonezian, e ke të vështirë ta këtë shpra. Që më duhet më atë bjena Grand Masteri, ta dhe mjë. I imi është edhe këtë, se shqipotës. I imi është edhe këtë. Me qunat e live i dhe re? Te kjo akaunt i jom duke të s'kam kartemi. Qa të tipo, fol shqip mërë, ta lezoj dhe frëngjisht ta një. Dhe lisu në ID në kopi e që në zonë në isi. Po e ka plot, pra e ka plot kërkes në frenca. A e kuptove. Jo. Pama. E, po në qëfë se qëfë se e ke vetë ma shuë zemra e këtenë në nësa ti. E këtenë po se disë këtë, të lo ma të orë. Jam tërë të vdekë, të të vrasë tërë.
Mutem, hai dacă avem 10.000 pe diamante. Hop, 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 hop. E mult cap. El s-a dat diamante pe cap, mă. Nu care am. Pe ce-mi vin? O, prea dau plomă. Ok, jeni lirë t'i dhe një kutë t'i dojt trapi. Jo, më zemë, s'kri përpi, tek zona blu, zona blu. Blu, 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 zonë. Në shkuar e lemi një i tata ishi për diamantere, pa, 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 pa. Në dy tre veta. Ta një idi, më blodat e diamante u. Ashtu nuk mbet në dorë të futem për diamante, kur me ndoj që për skarin i tanë lash 5500 diamante më gjithë, qa të futem për 5 diamante. Bo, se di, se los me vrapin, los avasha. Isha që parën, po i shkoja, më thamë, i ke 6 vetë aty, më thamë. Eut, një e ke mërë në shpita, një aktu, një aktu, një aktu. Kemi asë njerë i falkojnë, do vehu atë e falkojnë të kjo tonë. Që nga dhe këta stick touch. Pa frikta, një bërë një rush si ndonë. Me këputi? Me vrau tiku. Tiku po gjete sniper të e ati atë të vitëm. Pa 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 pa. Ripi. Me pas kërë edhe qënë atë ripi. Bo, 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 jak si. Po ku ka të fortu dhe burë, me ndarë t'i para, asë ka me të fortu. Edhe këtu e kam t'i alogun. Kjo është me fetë që e, vjasht e do në nglu. Vja, vja, kjo është e do në nglu ol. U, të u, vja. Vja, si tjallë nglu, tjallë të kronke se të dhe la, sa, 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 sa. Sa ko do, rëmë t'i. Ku dalë e minit? Ka në jene i bombë? Gja, pa e se derin 8 sashur, abe, uhu, kemi po 2 orë në shpeo dhe mund në qikoni në orë të të zjarë bushin, no, no, no. Easy buja, po. Je veux faire un voyage avec la voiture, comme ça si quelqu'un me tue, j'ai pas une arme. Jam parë, po të bëj një gjurë me makinë që të talë deshë. Si boss.
shok gjithë nga. Jep në jetë e kill, më zari pa kill që nga të gjithë. Ik dat als je een full moderator. Doe gewoon een jij dat. Was dit hier per toeval of wat? Wat kuien je? Wat kuien je? Wat chap? Дильни. Красня. Barbona. I bëra dhe ullë ngriti. Ok, friho, ta në squad, ta në squad. Ta në squad, vë. Ta të nësë. Me Benz, abi, me Benz, pa më vranë. Оп, ну цам. Сапо и кафе курдера. Ой, ге кам фут, оно фул, оно на кам фул, фул френца. Бей френца, кё тетра по кто я. Dhe kjo akaunt i tjetër s'kam frenca shumë këtu. Se di njeri që ka mu këtë përmaj. Shumë qik që ka berë. Ndron goti praf me 0 tiku i pas ka berë 3 tiku. I pas ka berë 3 tiku. Vazhji përkjo të sa va të qyla zonë. Papa, o gosta e atërgoj qefin atyre. O stosra. Unë
Unë i bera ullë në ngritë të bea shok për të mirë në atyre, ata s'donë. E pa pa deshet. Shikotem. Qa ndonë? Unë doja t'i shpëtoja jetë në atyre budalinve, pa ta s'donë. Qa t'i bejë në atyre? Nga ja, figu dherën e qa. Ka ngele 15 veta. Kujti figi dherën kujta. Zhongoti dhe si du si di vërdal. 5 kila ka tërgu s'ka beshu ma ditë në gjesë me rrë shpirë na 20 ca kila prak zhdo dorë. 20 ca, 20 ca, 20 ca. Jam fshirë gjitho plak, kam parë s'ka berë 20 qota kuj. I ikën quna. Opa. What the fuck? Akoma, kajdi, akoma. What the fuck? Kjo më vrahu që parë, thot. Po kjo të vret, më nënë. Atë live-in e parë, që parë e mbylla, unë nëzëma. Mbylla, sa u të më kune, sa kemi të më. Po kemi 114 minuta, mbylla. Dhe mos harroni dhe na like, subscribe, shtypni zilën, kush është ri, follow në Instagram, thot.pikabot.pikeurop. Edhe bëhuni gati për turnamentin tjetër që do nisi këto ditë. Mirë se pasi është rrim postim. Au tipsi ar, i vrau tipsi. Uuu, Joni, në mbrapa. Ah, të prasën. Ha, e dere tala, jam i rito tala, tala e shvederan. Uoj, janë kullat a kullat. Tre veta në kullët, pras në i bombë ti. Me sekonda bombë. Po s'bajnë në ta në kullët, normal, e se s'flamë e ndjeta. O, oh, Irfani, që ka vëllit da, Irfan. Si a fërë dhe t'i dhesh një bomba ti, ka pështi bomba. Pomole. Ne pa. Kwa? Bo bo bo, paskan qenë me këta të sërë dhe Elsa e këta. Esh lartë akoma në duket.
Ok. Hai să ajungi, vorbim de fani. Dragele, dar las din de pară. Ce zici, las din de pară, ești fanii? Vă duci. Vă stau să. Buia de peste ni pick up, cap, câte aia, draft trash. Plite de damage, nice. Besim Gaming Boy, hello. O, bo, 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 bo. I ka myt, i ka myt. Bo, bo. Shqim paskar me 99 cent kjo muri vogë. Ke, që duham? Ke është qili kalamamu? Jo mërë burë ku është mundi taftojnë prapë. A, doli offline, doli offline. Jo mërë se... Ka dalë offline, ka nëzirë loja. Nja se e presim se vjen prapë. Në e ka qërë aftesi shkreti Grand Master, është me ruar. Shishi. Shiko që historin time këtë sezon. 1 loj, 1 fitore, as 1 kill. Doli offline, Moody, doli offline. Ja më profili, ka që kam lozu këtu, në 38 ndeshe këtu. 200 kila, 7 ndeshe, 9 kila, duo. 294 kg, paqka. Kurse këtë sezon ranket jam 0-0-0 e repari që losa këtë. Account ime, Luis? Hash offline, hash offline. Nej, se me qenë se kjo i ku offline, dalim edhe në offline, në copire se do hap prap lavin tjetëm. Apo hapim në i rumë, tap në i rumë kod për qef me qënë atje mi qemi të. Dalë të hapim në i rumë kështu për qënë me qënë atë për qef. Kërë kja akauntin të tentët njëri, këtu e kam, unë e kam prap. Nuk te... Hajde, futu ti që të japë në i rumë, trego që ki shpejt. He, më shkrej me hape e rumë se të bera ban vetrë, këtu bo spam 7 vjetë. 5, 6, 7, 6, 7, 8 e ke. 6, 7, 8 e shkodi. 6, 7, 8 kodi. Clash Squad. Ore, ky është imi 2 mitja, në dhe kjo dhe i tjetë. A, da kjo, jo, on të atonë alës. Shqivë gjatët, Kosta, Gostasa këtu brotët, për pak kotët dhe jem në kësim, thot, kush do të luaj me mua, thot, të e subscribe këtë kanal. Okej, okej, bemi të 4 që shemi që lozim e shumët e live-it, apo bemi një këshu një klasik o plaket dhe të mbyllim, një klasik tërë aty ty dhe mi të plasim si të plasim. Klash apo klasik? Klash, okej.
Ok. Password-in aveam 6-7-8. Haide, o tic. Ore, mod, ia shtube, mod, duke lua. Ia, ok. Ia shtube me laptop hapur. Ok, ID janë 114, 59, 66. Përshëndetje. Edhe kodi 6-8. 114, 59, 66. Aspekt si gjithë mund. 114, 59, 66. Apo te u shkoj këtu ta keni kollaj. Se shifni e seza. Idea, kodin e keni 68, jo 567. Diçka dilë se mbaj mendra. O 68, o 567. Ok, kanar du. Hajde, tani. Hajde, luftojmë. Pa hak, pa gjë. Ok. Ti hapim qik volum e ekranit. Tare, qa kja? Ka marrë prof, ja o prof. First blood. Au. Si veten kok gjallë bot. Double kill. Triple kill. Po kriti, VIP kriti, kish kriti rave mua dhe ati që shë me hakeri. Nga bravo hakeri ati VIP kriti. Kush kriti? Nga më profi ashtë nguil do kur me... Ne o ka kësha haku profi e shkret. Po profi, po fol mor burë, pëse slet? Gjithë hakerë. Do profi apo fol, më më fol. Hello again të fol. Sa është kodi? Ore, kodi nuk është 6-7-8, ore. 6-7-8, po që do tani kodi? Apo da kështja, si vjetë. Ta një po, ma ka nga ku ishë. Se kujtuan të nëtë që hakim, në morim qa. U, lash blu, veri këtu me të kitat. Në to kush i mori. O ti, ku ti mori me të kitat? Nga, është. Ha, prite të vjehu në vizë, hape të blodhë në.
Ndjetë. Ndjetë si karkalit. Ndjetë po shtetë në bërë. First blood. Ja. Mrapa, mrapa. Më t'i ku po t'i pëse shpeto, plak, e turp t'ashku esh? E, a shumë i pashu, zë qa tjetër në mrapa. Pëse shpeto, pëse shpeto, bje zore. Ty të ullë e i edhe i të shpallë në vend, do t'gjë. E ke këtu dhe pak qatë, s'ke qatë është një. Futën mërë, ku futën. Ku ishin futën mërë plak. E dojë t'i kapje si kapje do t'ati. E po jetë me t'kita t'u është përre t'gjithën. Njeri ola. World, hajde, world, hajde. Lërë të fitoj kënë kënë. Po ngellë një, lërë të fitoj a i. Nësë jemi fundë me një. O, një ka ngellë. Mëse ka randës e 3 minjë është. Jamë rjo, vrite tani se ka randës.
πώς μου το πήγες. Και ζέζα. Κάτι έκανε εδώ. Δεν ξέρω ακόμα. Yes, nice, yes, nice. Aha. Λέα, λέα, τον βράχα τα απλά. Ζουν τσέπατα, νου βολόζει με. Ζουν τσέπατα, νου φουντάρει με. Μου σέφνουν, ζούμε, ασκάτια, λέει, ασκάτια. First blood. Τσάκα, είπε ότι πετσατίθα. Αχα, θέλω να του είπε πετσατίθα. Φλοκούτσι, μας είπε μη τέτοια τις, ο, καλή, με ζήλε. Μας είπε τέτοια τις μας, να τσάβε τραπ. Σε να μπαίνει πίσω σε μας. Καλώς. Λόγω σε ποντέσε, πού τα κλείτε. Ναι, πως δίπλο σε που... Όχι, όχι, πως δίπλο σε που τσά, άχι, τότε είπε μας τσάτις. Μας είμαι τέτοια τίθο, φλοκ βέρ, το κούι τσέις. Λόγω σε πλάκα, τότε λόγω σε πρίσσε, βάζω τότε άλλο σιάς, τι έκαι άλλο. Αγιά μου λοιπόν, νου γιατί μου κάποια ένα βράβο, πάει τι πήγε μου μέσα τίθα σπίτω. Να με πλέον. Κάτω. Λόλε κασά ντούσο που. Τσα έξεμε και κρυμινά. Κρυμινάλι. Ο κρυμινάλι μου θύμε μη τετσατίβαινα.
first blood. Ο Στεφάνο Σάπκα. Κουγέμα. Κτού καθάνει την κουρτάζει μη τσατία εδώ. Ζήνει η δίαιτα διέτσι, ας έχει δύο με διέτσι, τρία με διέτσι. Πάσε, λέει, άι νικλώσει, άτοι το είπεις, κάνα και άι, άσε μπορώ, άι το τφυτόιο που ρδιγέ, ήταν η τσα, άλλο γιατί το ηλώστη ύπνο από τη μητέ τσα τη βέβαια, τφυτόιο μου. Τσάκι, όμως είμαι όσοι πιέρ, όσοι πιέρ. Δυο από παιχνίδι είναι γρήτη, λέει, όσοι πιέρ. Τι σκέφε μόνο να. Εντά με τσκίτα, άι τους. Να ρούμε μου δες. Κουψέ βράβε, μόρ. Πού σε βράβε, μόρ. Πασά, μπαίνω, γιον, τσά, τσά τρεγόβε με κτέτια βράβε. Δηλαδή, τη σκρέτη του πόβολη εγκρίτα του κότανη. Πολλά ρε πλάκ, μπαίνει μια βασανιά, πρισιάς. Κότανη. Δε, Κάριν πίε, θα έρθει. Χωρίς, το φυτό είναι καμπιονάδι. Φυτό είναι καμπιονάδι, Ιωάννη, σίγουρο. Άντε σου, άντε κάτω τι σπίτες σπίτες θέλω. Να με τσαμπέουν. Στάσκα του έχει καβίπ Κρίστη. Άντε ο νόνα κόδι είναι κλίνει στα γιάστα τέτ, αντί αν είναι κάτω μου λέει, ναι πες την έναν γιάστα γιάστα. Έμορφα που λες. Τι είναι κάτω να δει για τα ιδία, πες την έναν just a just, κόντι, just a tet. Άγιο χα που λες όνονα, κάνω σε τι άπνο. Δεν την παίγει ο ρίγιν μπάου. Άγιτε δεν είναι να κάνει Λορέντσο Κούντρο όνονα, να αναβράσει Λορέντσο. Μπράβο. Τον αβράσει Λορέντσο. Λένς Μπαρμπόν. Να γάρει Λένς Μπόν. Y
Ναι, δία και του δέλ την παρμόν, δία. Δεν είχε παρμόν. Δες μου τόκ, direct μπάμπα. Ναι, εγκριτή πράγμα πέντσιν, όλοι είναι, μήρα και κόκκονα. Τους το δέμ. Α, το δέμ κόκκονα, παρκόν. Για όπου τα κάτρες είναι να φέρεις κόκκονα. Να λύνθει, τσάπατ! Σπάτε, ο λύνθ μαυρία σπάτε. Α, σαν έπλευαν που όλοι βάζεις. First blood. Triple kill. Πού δίνουν τις δύο αυτοί είναι τρίπο. Για πρακτικά μου τις λίγου για βουίτσα τι. Βέισε, να τις κάσει λένθι είναι παλός απράβο. Μια παβέστη να μπορείς λόγια τρέ, και όταν είναι τρέ λόγια παβέστη με ρωξε. Εγώ του φόλ, για μου του φόλ, που κύχει να σε δέρω, του τσχέ μου ορτήχει να σε δέρω.
si do t'janë zinë. Ti mos forë, ti... Ti mos forë një, ti rip, rip, të dhe kulturin ata të rekon. Si kalova mes vlogit tim, happy ke zhjet. Sa për vlogi para? Po qa luna e të qëpdeku para një orë, kërë ashtë poshë, sa për vlogi, kalova mes vlogi. Po rrje pritën për cepa aje, bure. Rrje pritën për cepa aje, edhe do të vrasë. Pritën një cepa, pritën një cepa tje. Unë pa vesë, vlogi e dytë. Hajde knall. Shqy që më një vesë. Aj, ika ty prit një cepë, ika ty futu një cepë, futu një cepë ty. Po qa, loj, thoi asaj. Futu atje mbulo me glugolla këtu, mbulo me glugolla ti. Pa në njeri du mbulo me glugolla, unë të kësien friku në dalë para. Së turba burë. Kesh friku dalë, du mbulo me glugolla, cepë në cepë. Ka pore s'kusta që nuk e të shpivu të. First blood. Na, si qa bëjnë kjo e plakë, ka putu vrapit ka para një vijë, na. Na. Qa lo e të i kësa e të ta? A i ka 2 vjetë e gjusë një ullet me gluole, plakë. 2 vjetë e gjusë në brez me vrapë i biri botë, së plakë, nuk ndarë e të. Vjetë në vrapë. I ke brit me vrapë, i ke brit me vrapë. Në mërë cepë. Qa, të vjetë e plakë, ta tremena i e tyre, plakë, jo me të lodhë. Pak s'ke dalë me, vetëm... Po treme në aty, kanë bushë edhe vetëm rrinë e presë, në zdojë që. Ta ka bredur kjo i shkreti o plak në limë, ka apu 700 km rrugë vetëm mule. Brite, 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 na, shiko qa bejnë o plak. Jeci me vrapë. Se ti qa të dhe plakë, qëllja i zdo të vratë, zdo t'i kesh 2 gluo dhe ato e plakë të lesh e është zone, të rrisi mund pasë. Kur i një këshu me vratë. Shri duan të ati eliminoshe, plakë, të i pasaj pëse vule mure. Qa më bere. Se ndryshe... Kur breta shumë me vratë, një jetë ikë, një këllinë me vratë, ku jetë të shumë o nona, ku jetë të shumë. Ja mërë, kësë lash jashtë të mutëm, prapë, mërë angeli. Ha, lecë, rrunë trapin tani. Ha, o si e bje finisht të dhe shë trapin, si e bje finisht. Double kill.
Po bustjesht. Po bustjesht, po bustjesht e lefi shpet. I ngriu bustjesht, ja pas taja pa pritur. Luol e namër. Keni shumë gangë. Në ty e lëshmë. Lenzi, hop, hop, Lenzi. Lenzi Vogel. Çfarë ndodhi o Lenzi Vogel? Më ngjela tu jetë ta me qita dem. Pensi vogël dolo kum, dolo kum, dolo kum. E ka bushi si pëllum, si pëllum, të bukur shumë. Seba, shiko ai tjetri ka dalën me poshtë fare. E, Lenzi, po së mbrave ti, ma vri, qa bëm portë këtë X. Ti, vdiqe. Double kill. Ti vdiqe, Lenzi, ti vdiqe. Ty të thejrë në birë të thejrë. Ti e Lenzi vogër, do lëkum, do lëkum, do lëkum. Një kemi atë unamendi sot në oplak, grupi A, grupi B, qa grupi Perri është grupi A oplak. E disa grupi Egre është grupi A sot. Grupi Jona jo, leso, po t'ja u këto në draklistët, opo, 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 opo. Hajde Lenzi të të shëpë afrou. I kjo nga mbrapa ty, ku i e mërë? Vjetëm nga mbrapa ty. Double kill. Mrapa nga shpiti në po. Vjenë si raport shumë. Në dalë në mrapa burë si karbona sa gjojnë lenci në të gjojnë lenci. Dhe lenci në mrapa dhe në mrapa. Sonde vazhdo në grupi azë, në sonde. Tonight is the night.
No to masz do grupy. First blood. Sinnie das mir nicht letztlich. Ναι, σε κάνω κύριο πάνω, δεν ξέρω. Κοιτάξτε, σε κάνω κύριο πάνω, να μπλάω. Λαπόρτ Λορέντσας. Λαπόρτ πορεία, τι ο τίκ. Ας όσοι πορεία τη γιονά μας βρίσκεται. Ω, ένα ώρα τέτοι μου κάτσε φίλε μας, ένα ώρα τέτοι φορά. Θα σε έκανε τέρ σκούθα απλά, κλώθει σκούθι είναι δεύτερο, ποτσά την πέρσα, κλώθει σκούθι είναι σκούθι. Ποτσά την πέρσα, ας όλοι λόγω μετά, ποτσά την πέρσα. Ποτσά την πέρσα, ας σου τον τόδι, ας σου τον τόδι. Δυριών, λόμπρο. Δυριών. Σε πεπάρετη. Double kill. Ποτσάω το βέβαια με τι της εννοσίες. Βέβαια με τι της εννοσίες. Τσα φινάλε, τσα φινάλε, στο τες φινάλε. Δεν μου τσα φινάλε σ' όταν. Πρώτας γκρουπι, πάρα γκρουπι με σπεκτάκλ και έξιστο ένα γύρ. Γκρουπι με φρίξος και έξιστο ένα γύρ. Χάιντε ο Λίδης, τι έβαση νιάκτο, χάιντε ο Μπαρμπον Μούτι, χάιντε, πως πλάσαν το χάιντε, μου δίνω ας εσύ, χάιντε. Χάιντε σε ροπ, κάμε πλάσ, σε έρντουας. Πεντεράστα, μα μπλούς, ε! Βέτε με σουτγάνι, βάτε με γκρούς, τάμε με σουτγάνι σκρίτη, πουμ, πουμ! Που τρέμ! Πως σε κάμ γκρούς, τι ρε πεντεράστα, διό, ψε τρέμες! Σε κάμ γκρούς, τι! Ψε τους πτώ ισούγρα παρακόε! Ω, τσαλίντς! Ωπ, σνέτλιντς! Τη σκόρα! Τη σκόρα, λίντς, η βόγκλ τη σκόρα! Lindsay Vogel, dolokum, dolokum, dolokum. The kabushi, sipalum, sipalum, the bukushum. Aide Lindsay! Aide Lindsay, aide. Aide, you want a Lindsay in the grush, but once I come grush, you know, Utrem, Lindsay, bam, boom, shoot, gun, and it, bam, boom, bam, boom. But you want a grush, that just looks a grush. Nigu Lindsay, Utrem, bebe, sure. Prém dentro do jogo do Kumba.
Değil ki haydi. Dokik na guildia, çal ike. Έχει μπέσει να βρίσκεται με κρούση να φάμε ζωή σου κάνει, κουμπέ. Άιντε, λίντσι, άιντε. Ουτρέμ, λίντσι, φόκλου, βάσα τ' μάζελ. Ο λίντσι, τσά πάντα ουτρέμε. Είχα στο δεμπέμ κάτι 3% μπατερί, κρέτσι καλικίμστε. Τσούνα καλό ψημίριου. Σιγουάω, ρε. Σότου σόμου. Για όμως μπέρα κάνουν άκρον όλα. Άντε σύπ να βόσα και μη σπεκτάκλ βόσαμε. Σιγουά ώρα. Σπεκτάκλ. Άντε, τσάω τσάω.